12 persona u qelluan për vdekje dhe të paktën 38 u plagosën nga të shtënat brenda një kinemaje në periferi të Denverit. Policia thot se pak më vonë e arrestoi personin në fjalë, I cili është 24 vjeç dhe kishte një pushkë dhe një pistolet. Presidenti Obama po I bën thirrje ligjvënësve në Senat të miratojnë një projekt ligj për të forcuar mbrojtjen e vendit kundër sulmeve kompjuterike. Zoti Obama tha se qeveritë huaja dhe individë të ndryshëm po përpiqen çdo ditë të ndërhyjnë në sistemet amerikane të sigurisë publike, ato financiare dhe energjetike. Departamenti Amerikan I Mbrojtjes ka dhënë leje që edhe ushtarakët të marrin pjesë hapur në një paradë të homoseksualëve që do të zhvillohet në San Diego të Kalifornisë. Në Washington, Shtetet e Bashkuara dhe Kina do të mbajnë një raund tjetër bisedimesh për të drejtat e njerëzit.